Kryetaria. Tani, me sa duket nga rezultati i zgjedhjeve, shihet që qytetari ka bartur mandatin tek lista e lëvizjes vetëvendosje, dhe është hera e parë në fakt në historinë e re të Kosovës, le të themi në këto vitet e pas luftës, kur një parti e vetme së bashku me minoritetet, si pas gjasave, do tjetë në gjendje për të krijuar qeverin e re. Kjo ka një element të rëndësishëm pozitiv për faktin se do të mund të krijohet stabilitet qeverisës dhe do të mund të përfundohet mandati, do mundësia, le të themi, potenciale për të ndodhur një gjë e tillë shumë reale se sa përgjatë krimit të koalicioneve pas zgjedhore. Ne kemi pa që në përvojën tonë dhe ky sistem i një zgjedhor në fakt determinante dhe situata mos kuptimin mes partnerve, gjë që vinte pasta edhe deri tek prishja koalicionit. Në këtë rast pritja ime është që mundësit janë reale që të kemi një qeverisje stabile dhe duke pasur parasysh faktin se deri tani asnjëra nga qeverite pas luftës nuk e ka përfunduar mandatin, mendoj që është me shumë interes që të kemi një qeveri që do të jetë deri në fund mandatit, pra të krijojmë, vendin ka nevojë për një stabilitet qeverisës dhe mendoj që rezultati i zgjedhjeve të 14 shkurtit e mundëson një gjë të tillë. Çka mund ta ketë shkaktuar të jemi këtë pezm të qytetarëve për të adresuar votën tek një subjekt politik duke i ndëshkuar të jemi partit që janë më tradicionale në Kosovë? Ta ne është të njohur ajo koalicioni që ishte në mes të Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhës Demokratike të Kosovës u presh në gjendje pandemie dhe kam përshtypjen që në pjesë e mirë qytetarve e kanë regjistruar këtë gjë si moment ndjeshëm. Në anën tjetër duhet pas parasysh që edhe pse lista e lëvizjes vetëvendosje shpesh po regjistrohet si, le të themi, subjekt me vete, në fakt brenda saj është lista e Vjosa Osmanit, e cila ka qenë kandidate për kryeministre në zgjedhjet paraprake si kandidate e Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe me gjasë një pjesë e mirë e elektoratit është identifikuar me linjen që kanë mbrojtur Zoti Kurti dhe Zonja Osmani qysh para zgjedhjeve të tetorit vitit 2019 dhe pas mocionit të votbesimit në parlament, kam përshtypjen që shumica e elektoratit, pra nuk është, le të themi, kjo përkrahje kaq masive nuk është e re. Prej marsit të vitit kaluar kam përshtypjen që elektorati është bartur, e ka bartur besimin tek ish-kryeministri Kurti dhe tek presidentja në detyrë Zonja Osmani. Mendoj që kthesa ka ndodhur aty dhe kjo është reflektuar pastaj në zgjedhjet e 14 shkurtit. Në një ndër sfidat që pritet i ketë kjo qeveri e re që do dalë nga zgjedhjet e 14 shkurtit do tjetë politika jashme, vazhdimi i dialogut me Serbinë, sot mbrinë në Prishtinë emisari i Bashkimit Evropian, zoti Miroslav Lajçak, që synim ka pikrisht kërkesën ndaj liderëve të ardhshëm për rifillimin e dialogut. Si mund të pritet vizita e tij? Tani, sigurisht që zoti Lajçak e ka një mandat. Mandati i tij është për të udhëhequr procesin e bisedimeve në mes të Kosovës dhe Serbisë për të normalizuar marrëdhëniet. Dhe ai duket që nuk ka pritur deri në krijimin e qeverisë, por para krijimit qeverisë së re ka dashur që të jep sinjale të qarta me ardhjen e tij se ai është interesuar që të rris tempon e angazhimeve për të dialoguar mes të Kosovës dhe Serbisë. Natyrisht që problemet në Kosovë janë të shumta dhe të natyrave të ndryshme.
Kryeministri në ardhje Kurti ka përmendur që prioritet për te do të jenë drejtësia dhe punësimi, gjë që në rrofshin, le të themi, afatgjate e quaj shumë të përparuar, investimin në rrofshin zhvillimor mund të forcoj statusin e Kosovës në marrëdhëniet ndërkombëtare. Tani, normalizimi marrëdhënieve me Serbinë është një temë sigurisht e një rëndësie të veçantë dhe pritjet e mia janë që do të ketë konfirmim për gatishmërinë edhe të kryeministrit në ardhje Kurti edhe të presidentes Osmani do të ketë shfaqje e gatishmërisë për bashkëpunim të Kosovës me partnerët tonë evropian, në këtë rast edhe me siguri do të dëgjohen idejt e zotit Lajçak, dhe pastaj do të shihet se cilat janë interesat e tij, cila është tempoja e tij dhe cili është plani i tij për bisedimet, çfarë agjende ka. Besoj që gjitha këto do të jenë teme diskutimit të tanëshëm. Natyrisht që nuk e besoj që do të hyhet në gjëra konkrete, nuk është koha, është ende herët, për shkak se ende nuk e kemi konstituar qeverinë e Republikës Kosovës, ende nuk e kemi zgjedhur presidentin e Republikës Kosovës, pra janë gjëra që do të ndodhin në javët e ardhshme, por kam përshtypjen që zoti Lajçak dëshiron edhe të testoj fituesin e zgjedhjeve dhe sigurisht edhe opozitën e ardhshme, pra partitë... Të testoj për çështjen që pritet ta ketë në kashi dialogut, me që është deklaruar shumë herë që nuk do tjetë prioritet, fillimisht ishte prioriteti 6-7, me pastaj është vendosë në prioritetin e 4, mirë po duket se kërkesa vejës është që tjetë në tërë prioritetet kryesore. Tani, në procesin e bisedimeve me Serbinë, roli i bashkimit evropian është ndërmjetësusë. Dhe ky rol mbështetet edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, domthonë në deklarimet e sekretarit të ri të shtetit Blinken janë përcjellur mesazhe se ata e mbështesin dialogun. Por ka një problem këtu në ambientin ton politik dhe shoqëror dhe publik. Gjithçka në politikën tonë në vitet e kaluara sillet e mbështillet ndërlidhet me dialogun. Pra, dhe harrohen tema të një rëndësie të veçantë, siç është punësimi. Pra, investimi në industri, investimi në fushën zhvillimore. Dhe e gjithë vëmendja jonë, po them, e gjithë vëmendja e politikës sonë është orientuar tek... Masë për shkak presionin ndërkombëtar? Presionin ndërkombëtar është real, do më një ndjeshëm, por nënën tjetër ne duhet vendosë prioritetet dhe mendoj që prioritet në shoqërinë tonë është investimi në punësim. Sepse tri qeverit fundit janë zuar mbi këtë temë. Po, investimi në punësim, investimi në krijimin e një sistemit mirëfillt sigurisë, dialogu, do më mendimi për dialogun është që Kosova duhet të shfaqë në mënyrë të vazhdueshme gatishmërinë dhe jo vetëm për formë, por gatishmërinë e sinqertë për të dialoguar dhe gjetur zgjidhje të pranueshme për normalizimin e marrëdhënieve me Republikën e Kosovës dhe ky duhet jetë qëndrim konstant i politikës sonë dhe i diplomacisë sonë. Gatishmëria për dialog, për bisedime dhe për gjetjen e përkatësisht një formule e cila do të rezultante me njohjen e ndërsjell. Tani, është e njohur për publikun që ka pasur ide që shkojnë përtej normalizimit marrëdhënieve në mes dy vendeve nga këndvështrimi im, ide radikale që mund të shkaktojnë shqetësime serioze në rajon. Shkëmbimi territorave, asociacione me kompetencë ekzekutive. Absolutisht. Këto dy tema nuk janë zgjidhje, këto janë probleme. Këto nuk e zgjidhin problemin, por shkaktojnë probleme. Tani, diplomacia evropiane dhe kam shumë shpresë diplomacia amerikane, sidomos diplomacia amerikane, do të
ta regjistroj këtë fakt që as shkëmbimi i territoreve dhe as asociacioni me kompetenca ekzekutive, pra një nivel i tretë administrativ në strukturën tonë shtetërore, nuk janë zgjidhje që normalizojnë marrëdhëniet, por janë variante që shkaktojnë shqetësim, shkaktojnë probleme dhe sipas zgjasave mund të kenë reflektime edhe në rajon. Tazëm, ideja shkëmbimit territoreve mund të jetë hapje kutisë Pandorës për një numër problemesh identike në rajon, dhe në rajonin ton ka përplot zonat të tila ku popuj të koncentruar në një zonë të caktuar dëshirojnë me u bashku me zonën tjetër. Dhe në këtë drejtim mendoj që ka një frymë të re në politikën amerikane që e ndjej, e shoh, e lexoj, do më thonë. Dhe në të njëjtën kohë kam bindjen që edhe Bashkimi Evropian do të reflektojmë mbi bazën e këtij orientimi të ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përkatësisht pritjet e mia janë që do të ketë një koordinim më të madh edhe në lidhje me statusin tonë, statusin jo, po në lidhje me dialogun për normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë, dhe pikpamja ime është që kjo do të reflektohet pozitivisht në të ardhmen. A mund të ndihmoj në këtë pikë letra e Bajdenit dërguar Vučićit, me që pra vazhdon të vret hezitimi i pesë vendeve të Bashkimit Evropian për ta njohur Kosovën ose qëndrimi neutral kaq i statusit ose pavarësisë Kosovës i vetbëjes dhe i përfaqësuesit Lajçak? Me siguri keni parë edhe reagimet që ndodhen pas paraqitjes së tij në një media me hart ku Kosova shihej si pjesë e Serbisë. Tani, letra e presidentit Biden ishte në konkordancë me pritjet tona, me pritjet e publikut nga një president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili e njeh më mirë se kushdo tjetër gjendjen në rajonin tonë dhe në mënyrë të veçantë gjendjen Kosovë. Ai ka qenë i përkushtuar në 30 vitet e kaluara në të gjitha funksionet që ka ushtruar për të gjetur së pari një zgjidhje paqësore për Kosovën në vitet 90 dhe pastaj për të njohur Republikën e Kosovës, dhe praktikisht është një prej njerëzve që na njeh më së miri, madje na njeh edhe, le të themi, edhe familjarisht. Djali i tij ka shërbyer këtu, i ka përcjellur dhe emocionet ditore në me të cilat është ndeshur në shoqërinë tonë, pra dhe nuk e ka fshehur dhe në letrën e tij që ka një emocion, ka një lidhje emocionale me vendin tonë. Por letra dërguar presidentit sërb ka një rëndësi të veçantë për faktin se në të le të themi përcillet mesazhi ose jepet saktësisht zgjidhja, përmendet saktësisht zgjidhja që duhet jetë në raportet mes Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo zgjidhje është njohja e ndërsjellë. Pra, ky deklarim kaq i drejtë për drejtë, në fakt duhet të regjistruar me kujdes, politika jone jashtë me besoje ka të regjistruar këtë gjë, dhe pikpamja ime është që kjo do të ndikoj dhe tek politika serbe për të reflektuar për një pranim të faktit, të pranim të gjendjes reale. Tani, Zoti Lajçak ka qenë ministri jashtëm i Slovakisë. Gjatë kohës sa ka qenë ministri jashtëm i Slovakisë, herë është munduar të jetë më i moderuar, por e vërteta është që asnjëherë nuk e ka bërë hapin për të njohur Republikën e Kosovës, shteti i tij. Unë kam qenë e njoh personalisht, kam qenë në disa takime në situata të ndryshme me te, dhe arsyetimi i tij vazhdimisht ka qenë se është një rezolute e kuvendit, pra e parlamentit të Slovakisë,
pak ditë para shpalljes pavarësisë Kosovës se nuk do të anjojnë dhe për të bërë një ndryshim të tillë, arsyetimi i tij ka qenë që duhet parlamentit të votojë dhe ata nuk parashenin se një gjë e tillë mund të ndodhë, me që shumica e deputetëve sipas tij nuk janë dakord me një qëndrim të tillë. E pash hartën, natyrisht nuk është korrekte, politikisht korrekte. E vërteta është që BE-ja si strukturë multishtetërore nuk na ka njohur neve si shtetë, por BE-ja si strukturë multishtetërore nuk një shtete. Shtetet njihen ndërsjeltas, pra dhe fakti që shumica absolute e vendeve të bashkimit evropian e ka njohur Republikën e Kosovës, duhet të reflektohet edhe në paraqitjet e ti edhe vizuele. Pra, fakti që Zoti Lajça ka mbajtur një hartë të tillë në të cilën nuk janë dukshëm të regjistruar, pra të dukshëm për publikun, kufi të Republikës së Kosovës, është shkelje e vetë rregullave të bashkimit evropian, sepse ai nuk ka të drejtë përderisa shumica absolute e vendeve të bashkimit evropian e kanë njohur Republikën e Kosovës, atëherë ai nuk ka të drejtë të mbajë një hartë në të cilën nuk janë të regjistruar. Është vështirë e kuptueshme që këtë rast është ka qenë ajo hartë mbrapa, sepse protokolle i shtetit kujdesen edhe për detaje. Po, keni të drejtë, keni të drejtë, dhe vrejtja që i është... Dhe është përthirje, madje që të pritet edhe me protesta në Kosovë. Po, dhe vrejtja që i është dhënë nga publiku ynë është e drejtë, plotësisht e drejtë dhe e mbështes. Me që, po them, nuk ka drejtë, a në fakt ka bërë dhe shkelje përsa i përket qëndrimit bashkimit evropian. Sepse, përderisa shumica e vendeve të bashkimit evropian e ka njohur Republikën e Kosovës, ai nuk ka të drejtë të sillet sikur bashkimi evropian nuk e ka njohur. Bashkimi evropian e mbaj mend mirë në vitin 2008 me rastin e shpalljes së Republikës së Kosovës, në deklarimet e publike të asaj kohe është thonë që bashkimi evropian nuk një shtete, por shtetet një ndërsjellë, domethënë vendet anëtare njohin Republikën e Kosovës dhe përderisa 22 nga 27 vendet bashkimit evropian e ka njohë Republikën e Kosovës, qëndrimi i Zotit Lajçak me hartën është i njanshëm dhe besoj që zyrtarët tanë sot do t'ja thonë këtë gjë që nuk pajtohemi dhe sigurisht që do t'a lusin që të jeti kujdesshëm në cilësin në të cilën është duke komunikuar me ne të mos e bëj një gjë të tillë sepse shkakton shqetësime serioze dhe sigurisht që regjistrohet si qëndrimi i anshëm. E përmendëm letrën e Biden pra që i ka dërguar presidentit serb Vučić, por kemi edhe gjithashtu edhe një letër të rëndësishme që i është dërguar Zotit Kurti, pra Albin Kurti, në rast se do të jetë kryeminist i arshëm pavarësisht rezultatit, do i shohim fund matematikat ku i kërkohet pra që të vi dhe ta bëj përurimin e ambasadës së Kosovës në Jeruzalem, një marrëveshje arritur kohë më parë pra në Washington, por që ka nxitur reagime pikrisht vendimi për të hapur ambasadën e Kosovës në Jeruzalem. Si është në këtë zhvillim sa i përket përcaktimit të Kosovës për Jeruzalem? Tani, ka ndodhur një proces në më 4 shtator në vitit kaluar në Washington. Nuk ka marrëveshje ndërshtetërore që ta shpjegojmë për publiku. Nuk ka as marrëveshje bilaterale, as marrëveshje trilaterale. Janë 4 letra të ndryshme. Dy letra janë të nënshkruara nga presidenti Trump, njëra drejtuar kryeministrit Huti, tjetra drejtuar presidentit serb, dhe janë po ashtu dy letra, njëra e nënshkruar nga kryeministri Huti dhe tjetra e nënshkruar nga presidenti serb drejtuar presidentit Trump. Pra, së pari, nuk kemi një marrëveshje të ratifikuar ose të ratifikueshme në parlament, dhe rrjedhimisht nuk mund të flasim për marrëveshje, por mund të flasim për dakordime politike,
Pra, vetëm për, që këtë dokument e ka sjell njohje nga Izraeli. Premtime, po, keni të drejtë, për premtime të publike, le të themi, të kryeministrit Hoti për një numër temash që janë trajtuar dhe për publikun janë të njohura. Në mesin e tyre, pozitive, madje shumë pozitive, është njohja nga Izraeli, pa asnjë dilemë. Do më thënë, pas shumë vitesh, madje, jo muajsh, po vitesh, kur nuk kemi pasur njohje, ne kemi regjistruar njohjen nga Izraeli. Këtu ka patur një debat, unë nuk kam qenë involvuar në atë debat, por po e them këtu parajosh për arsye profesionale, akti i njohjes së Izraelit është deklarimi i kryeministrit Netanyahu. Praktikisht aktet e njohjes janë akte politike dhe nëse një burshtetas që është i veshur me pushtet që ka autorizim bën deklarim publik për njohje, de facto është njohje. Lidhja marrëdhënieve diplomatike që ka ndodhur më një shkurt është një hap më tej edhe më i lartë i marrëdhënieve në mes të dy shteteve. Marrëdhëniet tona me Izraelin janë të një rëndësie të veçantë për faktin se ka një intensitet të lartë bashkëpunimi në mes të Izraelit dhe shteteve të bashkuara të Amerikës dhe Izraeli është një aktor shumë i rëndësishëm në le të themi në marrëdhëniet ndërkombëtare, prandaj unë e quaj me shumë vlerë dhe shumë të rëndësishme njohjen nga Izraeli. Tani, kryeministri i Republikës Kosovës, në cilësinë e tij si kryeministër, ka premtuar që ambasada Republikës së Kosovës do të hapet në Jerusalem. Me sa kam marrë vesh dhe e ngarkuara me punë e Republikës së Kosovës, është tashmë kam rrit në Izrael, sipas gjasave është në Jerusalem. Pra jemi para një gjendje faktike mbi bazën e premtimit të kryeministrit Hoti për hapjen e ambasadës në Jerusalem dhe jemi para një situate naturisht jo të lehtë me që disa nga miqtan Turqia dhe disa nga vendet arabe kanë shfaqur shqetësimet e tyre në lidhje me vendimin e Kosovës për të hapur ambasadën e saj në Jerusalim. Ka pas edhe një deklaratë e zotit Konjuca, zotit Kishmari, pra ku e kalen të hapur mundësinë e rishqyrtimit të themi këti zotimit Kosovës për të hapur ambasadën në Jerusalim. A duhet këtë Kosova, themi, nevoj për rishqyrtim të kësaj pike? Tani, shqyqo, qeveria që vjen në do të ketë të përfunduar këtë punë me gjasë. E ngarkuara me punë është në rrugë, kam rrinë në Jerusalem, nuk e di sa kohën me që e di vetë se më kanë dodhë vetë me hapë ambasadë dhe e di që shkon disa muaj deri në gjetjen e objektit, nuk e besoj që vetëm në rrasë se ka mbështetje të drejtë për drejtë dhe të shpejtë nga qeveria e Izraelit, se me gjasë i nevojitet një farë kohë për gjetjen e objektit të ambasadës, pra deri në hapjen e ambasadës mundet që do të kalojnë disa javë. Por qeveria në ardhje, si të thuash, e ka në tavolin këtë qështje, është qështje përfunduar. Pikpamja ime është që tema nëse duhet jetë ambasada në Jerusalem ose në Tel Aviv, është temë e nivellit lartë ndërkombëtar, nuk është temë e Kosovës. Kosovës i është servuar në tavolinë padashje në saj. Po, vetëm që të njëjtën kohë, përveç që reagimeve të vendeve arabe, Turqisë, ka dhe të vetë bashkimit evropian, që bën thirrje për të mos marrë një hap tillë Kosova. Sakt, e di. Dhe tani Kosova është gjendur në një, le të themi, sendviç diplomatik. Domthon, me një anë kemi qëndrimin e shteteve të bashkuara të Amerikës që do të mbajnë ambasadën e tyre në Jerusalem, edhe administrata e ri e presidentit Biden. Kemi ftesën e presidentit e kryeministrit të Izraelit që ambasada të mbetet aty dhe kemi premtimin e kryeministrit të Republikës Kosovës në cilësinë e tij si kryeministër për hapjen e ambasadës dhe kemi veprime tjera. Cila është rruga?
në një, le themi, në një sendviç të tillë diplomatik, apo ne jemi gjendur pa dashje, krejtësisht pa fajshëm, në fakt, pa dashje, jemi gjendur në një situatë të tillë në të cilën ne duhet të notojmë me kujdes dhe takt diplomatik. Ose, le themi, si mendoj unë se duhet të i kaluar këto shqetësime politika jo në jashtë me e para, unë mendoj që qeveria e re, ministri unë i ri, duhet të marë kontakt të drejt për drejt dhe të me njëherë shumë me administratën e shtetëve të bashkuarat Amerikës, me sekretarin e shtetit dhe ta diskutoj këtë qështje duke i përshkruar dhe sensibilitetin që e ka në raport me disa nga vendet mike që kanë mbështetur seriozisht Kosovën, po flas për Turqinë dhe disa nga vendet arabe. Në anën tjetër, duhet të komunikoj me qeverinë e Izraelit për t'ja shpjeguar këtë sensibilitet, këtë. Por në të njëjtën kohë duhet të takohoj me ministrin e jashtëm të Turqisë dhe ndoshta edhe në nivel të kryeministrit me presidentin Erdogan për të shpjeguar se ne jemi gjendur në këtë situatë, le të themi, pa dashjen tonë. Ky është një konflikt ndërkombëtar, e shohim SBA-t ka një qëndrim tjetër nga Bashkimi Evropian. Ne duam të kemi marrëdhënie të mira me të gjithë, edhe me Shtetet e Bashkuara, edhe me Bashkimin Evropian, edhe me Izraelin, edhe me Turqinë, edhe me vendet arabe. Kjo është linja që duhet mbaj Kosova. Jo qëndrime të një anshme, jo vetëm të rështojmë me njëra. Qa të nënkuptojnë të qëndrime një anshme? Do të nënkuptoja në qoftë se nuk do të merreshin në konsiderat vrejtjet e njërës ose tjetërës palë. Unë mendoj që diplomacia jonë duhet të komunikoj me Turqinë dhe ta shpjegoj situatën, për ne është me shumë interes, është madje interes nacional e vlerësoj unë, marrëdhënia jonë e mirë me Izraelin, për shkak të reflektimeve që ka në Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe për shkak të një marrëdhënie e shumë të mirë, të shkëlqyshme që Kosova ka me Shtetet e Bashkuarat Amerikës. A i bie kjo që Kosova të themi të stagnoj drejt realizimit të projektet për hapin e ambasadës, a po kuptoj kështu? Jo, absolutisht nuk po e them këtë gjë. Absolutisht jo. Unë mendoj që çështja e ambasadës në Jerusalem është punë e kryer dhe nuk duhet të rrehequr mrapa. Unë mendoj që është çështje e përfunduar, por në të njëjtën kohë politika jonë e jashtme duhet të komunikoj me Turqinë dhe vendet arabe për ta shpjeguar sa e rëndësishme është për ne marrëdhënia me Izraelin dhe se ne jemi gjendur, le të themi, në një temë që është temë e konfliktit ndërkombëtar pa dashjen tonë dhe ne nuk duam të jemi le të themi objekt i luftrave politike e diplomatike në nivel ndërkombëtar. Ne duam të kemi marrëdhënie të mira me të gjithë dhe përderisa kërkesa nga Izraeli ka qenë që ne ta hapim ambasadën në Izrael, në Jerusalem, natyrisht që një gjë e tillë ka ndodhur dhe një akt i tillë nuk duhet të rrehequr. Pa asnjë dilemë, por duhet të shpjeguar me takt, me kujdes për le të themi interes nacional që ne kemi, dhe unë jam i sigurt që nëse bisedohet sincerisht me presidentin Erdogan dhe me miqton, edhe disa nga vendet arabeve që kanë filluar të relaksojnë marrëdhëniet me Izraelin, po flas këtu për Emiratet e Bashkuara që kanë lidhë marrëdhënie diplomatike me Izraelin, edhe Bahreini, presjo dhe disa vende arabe. Edhe këto në kote ish administratës. Po dhe në kohën e presidentit Trump. Pra, përmes shpjegimeve, natyrisht me takt, kujdes dhe ofertës, ndoshta qeveria e ardhshme do duhej të ofroj dhe një lloj oferte për Turqinë dhe për vendet arabe, që të thellohen edhe më tutje marrëdhëniet edhe me Turqinë edhe me vendet arabe. Pra, të shpërfaqim gatishmërinë tonë për bashkëpunim me to dhe hapja e ambasadës në Jerusalem
të mos jetë, le të themi, si qëndrim i një anshëm i veçantë, por përkundër asaj le të shfaqë Ministria jonë e Jashtme do duhet shfaqë hapur dhe sinqerisht gatishmërinë për thellim të marrëdhënieve edhe me Turqinë dhe me vendet arabe dhe në këtë kontekst praktikisht të balancojë këtë qëndrim për shkak të shqetësimeve që kanë ndodhur në Turqi dhe në vendet arabe. A mund të ndikoj tek njohjet, pra ka dhe shumë vendet tjera arabe që se kanë njohur Kosovën, mund të kenë ndikim në këtë rrafsh? Tadi, dhe roli i Turqisë në vështetës për Kosovën tek kërkesa për njohje të reja? Shiqoni, unë jam personalisht në detyrat e mija dhe dyqeqare si ambasador i Republikës Kosovës, jam personalisht i informuar për mbështetjen që Turqia ka dhënë në mënyrë të drejt për drejt në procesin e njohjes Republikës Kosovës dhe jam shumë mirë njohës. Dëmën, jam shumë mirë njohës. Ka takime konkrete në të cilat unë ka marrë pjesë të organizuara bashkë me ambasadorin e Turqisë në Vjenë, në të cilat kanë marrë pjesë 5 vende që nuk e patën njohë Republikën e Kosovës, bashkë me 5 vende tjera që e patën njohë Republikën e Kosovës, dhe kemi debatuar me këto vende që nuk e patën njohë se sa e rëndësishme është njohja. Pra, dhe pas takimeve tila ka rezultuar me dy njohje, praktikisht që ishte një ndime drejt për drejt e Turqisë, dhe ka dhe rastet e tjera që kolegët e mi ose përfaqësues të institucioneve shtetërore i kanë të njohura, dhe këtë ne duhet të jemi falenderues Turqisë për këtë mbështetje që i ka dhënë vendit tonë, dhe më thënë, në të gjitha rrafshet, edhe në rrafshin ekonomik, edhe në rrafshin politik, edhe në rrafshin e njohjes. Por në anën tjetër, ne kemi interes nacional marrëdhënien e ofert miqësore me Izraelin, dhe po ashtu duhet, si të thosh, në diplomaci nga njëherë je në situatat të tila kur duhet të operosh miqësisht me dy vendet të cilat nuk kanë ndoj miqësi me zveti. Dhe është artë me vete, pra nda eftoj përfaqësuesit tonë shtetëror, iftoj që të demonstrojnë këtë artin e miqësisë me të dy anët, pasi që është interes i Republikës Kosovës që të ruaj marrëdhëniet e mira me Turqinë dhe me vendet arabe, dhe në anën tjetër të thelloj marrëdhëniet e mira me Izraelin.